Ne dim që bota është ndarë në dy grupe, ata që zgjohen herët dhe ata që flen vonë, ata që duan ëmbëlsirat dhe ata që zgjedhin gjërat të shëndechme, ata që meren me sport dhe ata që kalon gjithë ditën në divan, ata që duan të festojnë ditëlindjen dhe ata që urrejnë këtë gjë. Nëse bëni pjesë në grupin e fundit, ne ju shpjegojmë pse urrejni festimin e ditëlindjes. Arsyet pse disa njerëze u pëlqen të festojnë ditëlindje, ndërsa të tjerë urrejnë, janë të shumta dhe komplekse. Personalitetet e ndryshme, përvojat e jetës, kultura e të tjerë. Për ata që duan të festojnë ditëlindjen, kjo ditë është një rast i veçantë për të forcuar lidhjet shoqërore e për të tërhequr dashurinë dhe vëmendjen nga miqtë dhe familja. Festa ofron një mundësi për të ndjerë vlerësuar dhe i rëndësishëm. Nga ana tjetër, nëse urreni të festoni ditëlindjen, kjo mund të jetë sepse ndjeni të mbingarkuar nga vëmendje padëshiruar dhe presioni shoqëror. Kjo është e vërtet për ata individ që preferojnë një jetë më diskrete dhe të qetë, duke konsideruar festimin e ditëlindjes dhe për të zhurmshme. Ideja për të qenë në qendër të vëmendjes mund të jetë sfiduese dhe presioni social i pritjes së dhuratave apo urimeve mund të jetë një burim stresi. Një arsye tjetër që mund të urreni festat e ditëlindjeve është ideja e plakjes. Për disa njerëz, fryrja e qirimeve në tort mund të jetë një kujtesë me kalimin e kohës që ngjall ankthe dhe shqetësime që lidhen me moshën, arritjen e qëllimeve personale, pritshmëritë të tjera. Së fundmi, disa njerëz thjesht nuk i kushtojnë shumë rëndësi ditëlindjes dhe preferojnë të fokusohen në gjëra të tjera të jetës. Për ta, ditëlindja është thjesht një ditë si çdo ditë tjetër, pa ndonjë rëndësi të veçantë dhe festimi do të ishte i tepërt.